Ndërkohë, ne do të ndalemi, siç e thash, tek fusha e ekonomisë. Do të kemë në një lidhje të drejtë për drejtë në këto momente me ekspertin e ekonomisë, zotin Klodian Muço, me cilin do të zhvilloj një bisedë për të ndalur pak tek pjesa e rritjes çmimeve, mënyrës se si po reagon qeveria me ngritjen e bordit të transparencës për çmimin e naftës dhe për çmimet e produkteve të shportës. E kam zotin Muço. Ju përshëndes nga studio ABC Live. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Ndërkohë, po ndalem tek ajo se çfarë keni deklaruar ju, keni shkruar ju. Për shkak të shkruani në fakt se politika fiskale me një borxh publik të lartë i ka duart e lidhura për konsumatorin. Po nga ana tjetër ju duket paradoksale që qeveria kërkon në fakt që t'i bëj presion bizneseve që t'ulin normën e fitimit dhe nga ana tjetër në një farë mënyrë përfiton nga taksat që vijnë për shkak të rritjes së këtyre çmimeve. Po, sigurisht, në qoftë se ne do shikojmë të ardhurat e qeverisë për periudhën janar shkurt, ne shikojmë që kemi ngasht, apo le të themi nga rritja të VSH-së të naftës, apo nga renta minerale, shikojmë që të ardhurat e qeverisë shtetë, çdo muaj janë nga 75 deri në 100 milion euro. Kështu që praktikisht unë jam, do të thënë, si ekonomist dhe duke marrë në konsideratë edhe si gjendet politikë bërja, apo financat publike, do thoja që okej, ne nuk i prekim, nuk duam të rrisim borxhin publik, nuk duam të rrisim deficitin buxhetor, nuk duam të bëjmë një riorientim të investimeve, edhe pse kjo në fakt qeveria e vendosi që do ketë një riorientim të investimeve duke bërë shkurtime në të gjitha ministrit, por nga ana tjetër dëshiroj që këto 75 apo 100 milion euro ekstra që arkëtoj më tepër si pasojë e rritjes së çmimeve që përkthehet në rritje të ardhurave të TVSH-s apo e rentës minerale si pasojë rritjes së çmimeve në bursë të naftës së papërfunduar apo të mineraleve, këto do i reinvestoja në ekonomi, apo do i shpërndaje në ekonomi të shtresat të nevojë. Domethënë praktikisht nga një anë i ka duar të lidhura nëse nuk do kishte zero të ardhura, po qeveria gjendet në një situatë shumë të mirë ekonomike. Domethënë të ardhura nga TVSH-ja po rriten në mënyrë të ndjeshme. Domethënë po realizohet çdo lloj plani i mundshëm pa marrë në konsiderat fare le të themi abuzimet apo evazionin apo të tjera. Besoj ke qenë i abdetuar me gjitha zhvillimet së fundmit, paktën për sa i përket masave të ndërmarra nga ana e qeverisë. Kemi ngritjen e bordit të transparencës, ku ka është pala e qeverisë, janë gjithashtu edhe grosistët, cilët vendosin në referuar edhe çmimit në bursë, që me sa duket nuk është reflektuar edhe aq, po që vendosin për çmimin e naftës, se sa do të jetë në vendin ton, çmim që ndryshon ditë pas dite. Si të duket fakti që ngrihet bordi për këtë çështje apo edhe për produktet e çmimeve, për çmimet e produkteve të shportës? I kam vënë emër shumë të bukur bordi transparencës. Mendoj në një moment të caktuar që të jesh një institucion siç është Ministria e Financave, që ka bërë dhe ka mbyllur dhe një pjesë të procesit të fiskalizimit. Në kohë reale, qeveria dishte ka shumë të qartë, ka shumë transparente se sa naftë kalon nga zona e lirë ekonomike spitalës apo nga zona e lirë ekonomike petroliferas dhe futet në magazina doganore apo e ka të qartë në kohë reale teorikisht, të paktën teorikisht e themi, që sa naftë shitet në çdo moment te pistoletat, sepse presupozohet që të gjitha këto pistoleta nëpër distributorët, që në distributor me pakicë janë të lidhura në mënyrë në kohë reale me kasat e fiskalizimit. Kështu që qeveria po pse thua presupozohet? Nafta dhe me sa shitet. Them gjithmonë presupozohet sepse nuk e di realisht, domethënë. A është, domethënë, a është realisht, a kemi evazion fiskal, të gjitha këto nuk kam si ti di. Domethënë, po teorikisht është. E kuptoj. Praktikisht nuk e di. Nuk e di, për këtë duhet të e di qeveria këtë pjesë. Po, në një situatë në të tillë, në kushtet që ti e ke shumë të qartë me sa bie dhe me sa shitet. Ti e ke shumë të qartë ditën që çmimet e naftës të kaluan nga 110 në 190, të kaluan në 230, 240, 250 deri dhe duke kapur niveli maksimal 290. Ti si qeveri e ke shumë të qartë se sa ka në depozita gjithë distributorë me pakicë, ke dhe shumë të qartë se sa naftë ka dalë atë ditë apo ditët e tjera në vijim. Kështu që është e kohë të humbasësh, domethënë energji, duke ngritur një bord transparencë, duke diskutuar me, domethënë, me disa persona që në fundit janë në konflikt interesi të pastër. Nga një anë kemi, le të themi, këta grosistët e mëdhenj të naftës që dinë çfarë bën, nga ana tjetër kemi edhe qeverinë. Grosistët kanë marzhet e fitimit të tyre, qeveria përsëri ka një marzh fitimi në fundit sepse me rritjen e çmimit, rritja e çmimit rrit ardhurat e TVSH-s, kështu që qeveria përsëri një lloj si ata është në konflikt interesi në thonjta. Që kanë përshtypjen, domethënë nuk janë shumë efikase.
e vetëm efikasitet e dikush sot që tu thot qeveria që shikoj se keni fituar shumë për gjatë periudhave të kaluara, ka ardhur një moment i caktuar që duhet të mbështesin edhe qytetarët e thjeshtë konsumatorët që raportohen nga dita në ditë, atëherë hajde të gjejmë një gjuhë të përbashkët e të reduktojmë pak çmimin. Po kaq, gjë tjetër jo. E kuptoj. Tani si shqiptar, ndoshta edhe ne shohim më gjerë se sa kaq ose hamendsojmë për skenar nga më të ndryshëm, të tipit. Një pronar i një pike karburanti. Momentin që sot është nafta 200 lek, po e zëm, dhe thuhet, njoftohet, do të jetë sot edhe nesër ky çmim. Nëse un po marr një situatë hipotetike, po për të kuptuar thelbin më pas, nëse mund të funksionojë kështu apo jo. Nëse sot është nafta 200 lek, edhe pastaj ngrihet bordi i transparencës, nxjerrin një deklaratë dhe thotë që nesër do të jetë 230 lek. Tani ky pronari i pikës karburanti thotë un sot nuk po shes, po bëj sikur s'kam naftë, edhe ta shes nesër, meqense çmimi është më i lartë. Edhe fitimi është më i madh. Kjo është që qeveria po kalon në spekulator për vete. Konkretisht dje, bordi deklaroi që çmimi nga sot do ishte 220 lek. 222 lek për liter. Ndërkohë që dje ishte 203 lek. Domethënë çfarë bën qeveria? Po spekulon një lloj si ata distributorët e karburantit, operatorët me shumicë apo me operatorët me pakicë. Çfarë i thotë qeveria? Që i kështypuni sot në ato në distributor me pakicë të gjithë qytetarë të nderuar, sepse nesër do të blini 18 lek më shtrenjtë litrin e naftës. Domethënë ka logjik, domethënë kjo ka logjik ekonomike, ka logjik politike, nuk e di se ku, domethënë si i hartojnë, apo si bëjnë këto deklaratë, do të thënë pa marrë në konsiderat as principet minimale bazë të ekonomisë. Si mund të deklarosh ti sot që sot mund ta bini me këtë çmim, po nga nesër e tutje, juve do e bini me këtë çmim tjetër, 18 lekë më shtrenjtë. Kështu që nga një anë karburantet, operatorët me pakicë apo me shumicë mbushin depozitat e tyre, sepse nesër do të shesin më shtrenjtë, nga ana tjetër qytetarët që përsëri vend mbushin sarbatorët e tyre sepse dinë që nesër do e paguajnë më shtrenjtë, domethënë pa pikë logjike ekonomike. Rrezikohen kështu rregullat e tregut kur nis ky urdhërimi në një farë mënyrë për vendosjen e çmimeve dhe duhet veprojë Shqipëria të paktën nisur nga eksperjenca e shteteve të rajonit, Kosovës apo Maqedonisë së Veriut. Për shembull, në Kosovë është vendosur marzhi i fitimit në këtë periudhë krize. Është jo vetëm po rrezikohet, po rrezikohet dhe kolapsi komplet tregut. Nuk duhet të harruar fakti që ne shikojmë distributorët, domethënë operatorët që operojnë në treg, në tregu me pakicë në Tiranë apo këta dy në Durrës apo Sarandë, Gjirokastër të tjerë. Mendoni për një moment caktuar këta operatorët që shesin në naftë në zonat periferike të Shqipërisë. Mendoni se sa e vështirë është për ta qoftë të furnizojnë apo të qëndrojnë kësaj këtyre deklaratave apo vendimeve që merr bordi, qoftë për domethënë për stokimin kur kemi një rritje të çmimit siç ishte 203-222, qoftë në rastin kur do shisin më pak në një çmim më të ulët se sa ta e kishin marrë. Supozoj që një domethënë një operator, një zonë periferike bleu në kulmin e çmimit, kur çmimi i bajti në tregjet me pakicë me 290 lek, ndërkohë që ai kishte bërë me 240 me shumicë dhe qeveria i vendos, domethënë i deklaron që ti do shesësh me 202 lek. Që në këtë moment, domethënë ky operator, që është një operator i vetëm, nuk është një grup, domethënë nuk është një operator i madh që ka disa pika distribucioni, mund të rrezikojë dhe falimentin. Domethënë këto ndërhyrje të ekzagjeruara që bën bordi ka përshtypjen që në një farë mënyre po domethënë po tjetërsojnë, po shtrembërojnë tregu, po shtrembërojnë rregullat e lojës, po rrezikojnë dhe falimentimin e operatorëve të vegjël, duke përqendruar tregun edhe më tepër, duke kaluar nga një krizë në një krizë tjetër, domethënë duke munduar që të ndihmojmë qytetarët, nga ana tjetër ti mund të rrezikosh që duke përqendruar tregun, ti ta vësh tregun domethënë të kalojë në një oligopol të mirëfillt apo në një duopol apo në tre kompani që operojnë në tre kryesore. Ulja e akcizës për një pjesë të mirë të produkteve do të ndihmonte sadopak? Ne kemi taksën e qarkullimit. Mendo për një moment të caktuar që qeveria vetëm nga kjo rritje të çmimit siç e përmenda, ka një rritje të ndjeshme të ardhme. Mjafton të pezullohet në mënyrë të përkohshme për 3 muaj taksë e qarkullimit, për 2 muaj, për 1 muaj. Është në dorën e qeverisë ato të shikojë në varësi të ardhurave të saj apo në varësive të mundësive që ta pezullohet. Kryeministri ka deklaruar që nuk do të ketë asnjë heqje takse. Ulje takse për këtë pjesë në naftës. Shiko, të bësh ekonomi në ditët e sotme është shumë e thjeshtë. Mjafton të shikosh çfarë bëjnë vendet e tjera dhe cila nga këto lloj politikat është e suksesshme. Nëse vendet
të gjitha vendet që ne na rrethojnë kanë marrë masa konkrete. Edhe në rastin e, do me thënë, në rastin e heqjes së aksizës apo reduktimit të aksizës dhe ka implementuar Italia si politik, nuk është një politik që ne nuk e dim apo nuk e kemi parë si funksionon. Në momentin që deklaron që nuk do heq asnjë, po do krijoj këtë bordin e, do me thënë, këtë bordin e transparencës, duke sikur po shtyhet problemi në kohë dhe nuk po zgjidhet absolutisht asnjë gjë. Po së rrjedhim mirë kur kemi ngritjen e bordit të transparencës për këtë çështje apo për një çështje tjetër, ndonjëherë lind natyrshëm pyetja që po ne kemi institucione, mjafton që të këto të zbatojnë ligjin, për shembull autoriteti i konkurrencës apo edhe institucione tjera dhe nuk është e nevojshme për të ngritur pastaj borde. Po pra, ne kemi një autoritet konkurrencë që në 2015 ka marrë një, domethënë ka marrë një ministër, ka hetuar tregun e naftës me shumicë me pakicë, ka parë domethënë nëse kishin konkurrencë horizontale apo vertikale. Kanë zjerë disa problematika, po çuditërisht nuk mori asnjë masë konkrete nga pikpami monetare, nuk vendosi asnjë gjobu, dha disa sugjerime dhe zero masa, një taj gjëndodhi me mielin para disa kohësh. Si përfundim u bë një votim që kur kompanitë e mielit vendosën të njëjtën ditë, në të njëjtën orë, të njëjtën marsh, fitimi të rrisnin çmimet, domethënë duke treguar hapur që ishte një kartel, po përsëri nuk u mori asnjë masë konkrete edhe në këtë rast. Çuditërisht, tre të qeverisë votuan kundër, dy të opozitës votuan pro, do me në praktikisht edhe bordet, apo le të themi këto autoritete që quen autoritete autonome, në thonjë, apo autonome nuk kanë absolutisht asnjë gjë, sepse të gjitha ata funksionarë, të gjitha ata persona që janë brënda janë, që përfaqësojnë parti politike të saktuara, qoftë opozitës, qoftë opozitës, do me thënë thelbi është që këto institucione janë jo efikase. Ne përveç autoritetit të konkurrencës kemi edhe një bord në varësi të ministrisë që duhet të merret në të, do të thënë, me monitorimin e çmimeve në treg. Mjafton që të ngrihet ky, do të thënë, të fuqizohet ky institucion apo të ngrihet një task force ato dhe të kontrollojë çfarë ndodh në treg. Po këtë gjë nuk e kemi bërë ne, nuk e shpikëm neve, ka bërë Maqedonia që para një muaji që para se të plaste lufta në Ukrainë, kur pa një rritje të vazhdueshme të çmimeve, vendosin që të monitoronin çmimet në treg. Gabim te kjo rritje çmime, po vinte si pasoj e rritje së Kosove të importit, apo po vinte si pasoj e abuzimit të tregtare. Dhe është e kota një do të bëhet show kur del kryeministri dhe vetë kontrollon një supermarket lagjes për të parë se çfarë do të më çmimet. Besoj edhe kam telefonuar dhe 15 veta të tjerë para se të vente kryeministri. Zoti Klodian Muço, në fakt, në dhomën ku po zhvillohet mbledhja e bordit të transparencës, me sa duket e kanë lënë te kanali ABC, sepse sa po kanë ndjekur intervistën bashkë dhe kanë deklaruar çmimin e naftës, benzinës dhe gazit që do tjetë për sot dhe nesër. Nafta do tjetë 221 lek për litër, benzina 211 dhe gazi 93 lek për litër. Gazi paka shumë nuk ka shumë diferencë, ndërsa sot dhe nesër naftën e kemi me 221, e kemi edhe të strishat poshtë në ekranin ABC, po nëse ke një koment për këtë? Po, e vendosin që dje që të çmimi naftës do të rritej, sot do kalon të nga 203 në 221 apo 222. Kështu që ishte një deklaratë e dieshme, kjo pritej rritja të çmimi. Po, me sa duket e kanë deklaratë zyrtarizuar dhe është e faktuar, si duket mirë, ekzekutohet që... Po. Konkretisht në 3 pika karburanti që pas sot e kishin 221, 222, tani se s'po mbaj mend. Ka të tjerë që e zbatojnë ligjin në kohë, ka të tjerë që janë dëshirojnë që t'jenë t'i paraprinë, e kuptoj. Të pyes pak, sepse ndonjëherë ne tani na është bërë edhe si rutinë e përditshme, sa zgjohemi në mëngjes, shohim sa është bursa, sa është nafta në bursë. Pse asnjëherë nuk reflektohet tamam sa ç'është në bursë, po këtu tek ne, domethënë të jetë i njëjti, të ketë një reflektim çmimi të ngjashëm, po ka diferencë. Në të vërtet, edhe këtu është pak teknike situata. Në fakt, ne nuk shikojmë, do me thënë, kompanitë që operojnë në tregun shqiptar, dhe kompanitë në vëndet të tjera, nuk se shikojmë e curin e qmimi në burs. Qmimi në burs që ne shikojmë, ajo është nafta Brent dhe në të kupton që është nafte pa përpunuar. Kompanitë mund të blejnë në momentet caktura, blejnë sot për ta përpunuar atë, do me thënë, bas 3 muaj, do me thënë, janë blerje future, për gjatë pandemis, në që se mbani mënd, të një moment i caktuar që qmimi në bursi ishte negative. Në thonjë zaj që ti, na që nuk ishim ku ta stokonin, apo nuk dije, do me thënë, ku të, le të themi, kur do përpunoj, se u reduktua në mënyrë të ndjeshme. U reduktua në mënyrë të ndjeshme konsumit, qmimi ka të blerat negative. Kështu që në fakt, kjo qmimi është pak e gabuar të gjykojmë se si përcaktohet qmimi në treg nga, do me thënë, nga qmimi i brendit që në shqipë. I në bursë, e kuptoj. Sepse operatorët faktikisht nafta në Shqipëri hin nga brokerat e huaj, do të thonë që sjellin naftën mund ta kenë sjellë që para se të fillonte
para se të fillon të kriza, konkretisht mund të kënë sirë që në nëntor, dhe ne naftën, nafta është e stokuar aty, po ne ata gjdo ditë përcaktojnë çmimin e tyre në varësi të bursës. E një ta gjë ka ndodhur edhe me një kompani italiane me gazin. Gazi është bler nga një kompani gjysëm shtetërore italiane, është stokuar në portin e Rotterdamit, është bler në periudhën e caktuar me $40 për, do me thënë, për megavat, sepse ashtu llogaritet të çmimi gazit të lëndshëm, dhe shitet sot me 180. Por këtë nuk tregon abuzime, ke parasysh, nuk është faj operatorit. Operatori shet në varësi të çmimit. Do me thënë, marzhi kryesor i fitimit, le të themi, është le të themi brokerit apo i kompanisë që merret me tregtimin me që ka bërë naftën në të kaluarën dhe ka stokuar. Sigurisht do ka marrë risk për sipër, ose ka bërë në nëntor, po nuk e dinte se çfarë do ndodhte me çmimin në 10 orë apo në janar, që mund të rrite, po mund të ulej, kështu që do dilte me humbje. Prandaj le të themi është marzh i tyre. E diku qëndron problemi qëndron si ka mundësi që në momentin kur le të themi luhatjet në treg janë të ulta, domethënë dhe kemi tendencë arritse, operatorët të reagojnë në mënyrë të menjëhershme. Dërsa kur tendencat janë rënë, se operatorët kanë një, le të themi, një luhatje të çmimeve më të vonuar, domethënë janë veprojnë pak më me vonesë, domethënë e kanë ritmin pak më të ngadalë. Kjo është e çuditshme dhe habitshme, është e thjeshtë se fitojnë vetë më tepër. Po, pra. Domethënë tregu përsëri nuk mund t'i vësh në fund thuash dot gjë qeverisë dhe në këtë rast, sepse në fundit është treg i lirë dhe nuk duhet të ndërjoni nga ata ekonomisë, se them që roli i qeverisë apo roli i shtetit në ekonomi duhet të jetë i ulët, duhet të jetë sa më i ulët. Ajo që duhet të bëjë qeveria është të shikojë, a mos vallë kemi përqendrim të tregut, a mos vallë disa operatorë të caktuar kontrollojnë pjesën e shumicës së tregut dhe janë po ata që përcaktojnë vetë shumicën në treg. Ky është problemi. Në këtë rast mund të ndërhyjë qeveria, në rastin konkret jo qeveria, tamam po autoriteti konkurrencës. E kuptoj. Edhe diçka të fundit, meqense ne e cekëm pak mënyrën se si kanë reaguar vendet e rajonit, paktën Kosova dhe Maqedonia e Veriut që kanë ndërmarrë paket masash edhe pa qenë nevojshme që të zhvillohen protesta apo diçka tjetër. Ne krahasuar me vendet e rajonit jemi ne zi dhe ata gri apo? Shko, Kosova ndërhyri shumë shpejt, se sa neve duke përcaktuar marzhet e fitimit 4 dhe 6%. Dhe edhe ne kemi përcaktuar tashmë normën e fitimit, por që ne kemi përcaktuar dhe çmimin tavan, do me thëmë përveç asaj, përveç pjesës të përcaktimit të marzhet e fitimit. Për kundrazi, i kompanin shqiptare thonë që operator në treg thonë që me këtë marzh fitimi, sidomos ata të pakicës, jemi me humbje. Do me thëmë po operojnë me humbje, nuk mjaftojnë të mbulojnë dhe kosto. Ajo që të bën përshtypje është që si ka mundësi që një shtet kaq i vogël si Kosova, kaq i ri si Kosova, pa eksperiencën që ka shteti unë që kemi, domethënë paktën 3 dekada, domethënë shtet demokratik, janë më efikas se sa neve apo ndihmojnë shumë të për biznesin e tyre se sa e ndihmojmë neve sot. Kjo tregon domethënë të le pak përshtypje që këta politikë bërësi tanë kanë dëshirë që të ndryshojnë apo domethënë të ndihmojnë qytetarët apo jo. Domethënë kjo të e njëta gjë mund të themi për Maqedoninë. Nuk po diskutoj vetëm për çmimet, për çmimet e naftës, sepse ne kemi një barë taksash më të lartë se sa ata. Ne mendojmë që nafta është një produkt që nuk ka evazion, dhe kështu që një pjesë e taksave karikohen tek nafta, dhe duke sikur këta operatorët që shesin nafta, po operojnë një lloj si drejtoria përgjithshme e tatimit, si një mënyrë për të vjelur taksa të ndryshme. Zoti Muço, ju falenderoj shumë për këtë intervistë dhe këtë ndërhyrje në ABC Live sot. Shpresoj do të kemi dhe besoj që do të jemi sërish në vijim për të diskutuar tematika të tilla. Ju përshëndes dhe uroj punë të mbarë. Faleminderit edhe një herë për ftesën. Ndërkohë dashamirë, shkëputemi për pak publicitet, do të rikthehemi, do të mbetemi sërish tek fusha e ekonomisë, do ndalemi kryesisht tek çështja e energjisë elektrike.